Më mbrëma të ndërruar shikues të televizionit Alb UK dhe mirë se vini në emisionin Universal. Shikues të ndërruar, si që dini, ndoshta edhe pak ditë na ndajnë në fakt nga zgjedhjet e parakoshme për bashkinë e Kukësit. Dhe ndërkohë që kuksianët përgatiten për të votuar akoma dhe një herë kryetarin e arshëm të bashkisë së tyre, ne në fakt kemi të ftuar njërin nga kandidatët për këtë bashki dhe bëhet fjalë për kandidatin e koalicionit Bashfitojmë, zotin Emri Vata, të cilin besoj që kemi në linje nëpërmes Skype-it. Zoti Vata, faleminderit që pranuat ftesën, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emision, jo për herë të parë, në fakt pasi ju kam pasur në emision dhe herë të tjera, mbase disa vite më parë. Faleminderit për ju, faleminderit televizionistëve tuaj dhe faleminderit për ftesën. Atëherë që të futemi direkt në temë, zoti Vata, ju jeni përfaqësues i asaj pjesë të Partisë Demokratike që quhet Rithemelimi, pra i përkisti Partisë Demokratike në fakt. Dhe përveç kësaj ju keni qenë dhe një eksponent i lartë i policisë së shtetit dhe duke nisur nga kjo doja dija se kur në fakt ju jeni angazhuar me Partinë Demokratike, zoti Vata. Pra gjithash un po ju them që nuk jam vetëm përfaqësues i Rithemelimit, jam përfaqësues i të gjithë spektrit djathtë vendor të Kukësit, ku tashmë jemi më të bashkuar se kur, më të motivuar se kur për të fituar bashkinë dhe për ta kthyer bashkinë djathtas në Kukës. Në fakt, bashkia djathtas ka qenë gjithmonë në Kukës, por nga gabimet teknike të Partisë Demokratike në 2019 një dhurua të smajtës. Dhe duke parë makinën elektorale, makinerinë e krimit elektoral që u bën në maj, në 14 maj, u rifitoi, e rimori e majta, por kjo nuk do të thotë që Kuksi është i majtë. Kuksi do kthehet djathtas me datë 24 shtator. Sa i përket karrierës time politike, unë mund të them këtu që unë vi nga një karrierë e gjatë nga një vitin 1996 deri në vitin 2013 në karrierë në polici, kam drejtuar struktura të rëndësishme, mjaft të rëndësishme dhe qarqe mjaft të rëndësishme të Shqipërisë për këto vite me radhë, ndërkohë karriera ime politike fillon daton në vitin 2013, datë kur në krye të Ministrisë Brendshme erdhi Sajmir Tahiri, i cili kanabizoi gjithë Shqipërinë. Aty unë dhash dorëheqje nga profesioni im dhe fillova karrierën time politike, aktive politike. Do më thënë për afër një dekadë, unë militoj në politikë, kam dhënë kontributin tim në politikë, në degë të ndryshme të Partisë Demokratike, në qendër Partisë Demokratike tek Departamenti i Sigurisë, si ekspert i sigurisë, dhe së fundmi jam pjesë e degës Partisë Demokratike Kukës, si antar i kryesisë së saj dhe së fundi jam kandidat për kryetar bashkie i dal nga primaret, një proces tërësisht demokratik i ndodhur në Kukës për të zgjedhje të jashtëzakonshme. Dhe si që thati, ja ku jemi, pa që nga viti 2013 që ju jeni angazhuar në Partinë Demokratike, pra dhe që keni fituar dhe një rrjedh tjetër nga ajo që keni pasur më parë në policinë e shtetit, tani më jeni kandidat për kryetar të bashkisë së Kukësit dhe një bashki me vlera të shumanshme, do të thoja, por ajo që duat ju pyes zoti Vata është se cilat janë prioritetet tuaja për zhvillimin e bashkisë së Kukësit gjithnjë nëse ju zgjidhni kryetari kësaj bashkie. Vi përpara qytetarëve kuksian me një program të mirë menduar, detajuar për qeverisën e 4 viteve të ardhshme. Programi ynë konsiston në punësimin. Kur flasim për punësimin, duhet të mendojmë që punësimi nuk është vetëm sektorin privat, nuk është vetëm sektorin publik, por edhe në atë privat. Rritja e numrit punësuarve në sektorin privat, rrit cilësinë e jetesë, rrit mirëqenien e familjeve tona. Një shtyllë tjetër kryesore është infrastruktura dhe transporti urban, transporti publik. Transporti publik në bashkinë Kukës thuaj se është një nocion i padgjuar më parë, pasi nuk ka transport publik fare, por ne e fusim transportin publik për fëmijët, për t'i dërguar nga shtëpi në shkolla për zonat rurale dhe për të mos migruar brenda vendit fëmijët e klasave të para, dyta, treta dhe duke ndenjur për afër 2-3 muaj pa parë prindërit e tyre. Do të thonë që ta qartësojmë opinionin publik. Në Kukës ka akoma zona ku prindërit detyrohen të migrojnë brenda Kukësit nga fshati në qytet,
për t'i dërguar tek trafërmët e tyre fëmijët në klasë parë, 2, 3 apo 4, që të bëjnë shkollën tek trafërmët e tyre dhe rrinë 3 muaj pa ngrohtësinë e prindërve. Ne si bashki do të mundsojmë transportin publik të fëmijëve nga shkolla tek shtëpia që fëmijët të rriten me prindërit e tyre. Ndërkohë, kemi premtuar për transport urban qytet në njësinë administrative Bicaj dhe qytet në njësinë administrative Shtiqen. Gjithashtu, shtyllë tjetër kryesore është edhe arsimi. Tek arsimi, pushteti vendor ka përgjegjësinë kryesore për mirëmbajtjen e qerdheve, kopshteve dhe mirëmbajtjen e shkollave. Janë shumë të rëndësishme. Për infrastrukturën në shkolla apo jo? Pasi pjesa tjetër i takon qeverisjes qendrore. Jo, në shkolla është vetëm mirëmbajtja, ndërsa qerdhet dhe kopshtet janë tërësisht. Jo, qerdhet dhe kopshtet janë tërësisht përgjegjësi e pushtetit vendor, ndërsa për shkollat është vetëm mirëmbajtja e shkollave. Agroturizmi është një deg shumë rëndësishme e programit tonë. Promovimi i të gjitha resurseve që kanë trevat tona, ndërkohë kemi edhe blegtorin, bujqësin, bimë medicinale, është një trev e cila është shumë e pasur me bimë medicinale, për cilat ne do të shtrojmë infrastrukturën dhe do subvencionojmë të gjitha ata bizneset e vogla që të merren me përpunimin e tyre, sepse sot aktualisht bimë medicinale në Kukës falen, nuk shiten, me qenë se nuk përpunohen, ata shiten shumë lirë. Një shtyllë tjetër kryesore e jona e programit tonë është transparenca. Çdo të transparent, transparenca është përdorimi i çdo qindarke të buxhetit të bashkisë në mënyrë më të mundshme transparente për komunitetin. Okej, okay, shikues të nderuam, duket se kemi një shpëtitje të shkurtër me kandidatin e koalicionit të Bashkisë tonë zotin Emri Vata dhe ndërkohë qirurgjia do ta mundsojë lidhjen. Ne gjithnjë po mundohemi të nxjerrim sa do pak informacione se cili është programi dhe pra cilat janë prioritetet e zotit Vata si kryetar, si kandidat për kryetar të bashkisë së Kuksit dhe ja e kemi përsëri në linje. Zoti Vata, më falni, kishim një shkëputje dhe mund të vazhdoni. Transparenca është një shtyllë kryesore e programit tonë e cila konsiston në çdo qindarkë mbledhur nga buxheti i bashkisë, qoftë ajo nga taksat, qoftë buxheti i ardhur, do të përdoret në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrë transparente me komunitetin. Do të jetë komuniteti ai që do vendos, do të jenë grupet e interesit ata që vendosin, do të jenë bordet e caktuar ata që do vendosin sipas prioriteteve dhe nevojave që ka bashkia. Një shtyllë tjetër është rinia. Rinia, ne sot po shikojmë në Kukës një gjakderdhje të shpopullimit masiv. Këtë dekadë, këto 10 vitet e fundit, Kukësi thuajse po shpopullohet dita ditës. Dhe ne duhet bëjmë çmos që të vendosim barrierat për të penguar këtë shpopullim. A bëhet kjo për një ditë? Jo, absolutisht nuk bëhet, por ne do të stimulojmë të rritë rinin që të rrijë në vendin tonë, të rrijë në Kukës. Me anë të punësimit, 20% e punonjësve të bashkisë do jenë të rritë. Kushti kryesor që vendosin privatët për të rritë është përvoja. Po si do ta marrë përvojë një ri kur nuk ka punuar asnjëherë? Do të jetë bashkia ajo që do t'i ndihmojë edhe me trajnime, edhe me punësime, edhe do të ketë 20% të ri të administratës publike. Ndërkohë do ndihmojmë të gjithë të ri me anë të programeve dhe startup-eve të ndryshme për të vënë ata në lëvizje dhe për të stimuluar për çdo lloj biznesi që mund të hapet rinia. Një shtyllë tjetër është shoqëria civile. Shoqëria civile thuajse është një nocion i padëgjuar më parë. Absolutisht. Në kuptimin e bashkëpunimit të një pushteti me shoqërinë civile. Në fakt është për konceptin tim është krejt ndryshe, sepse një zë ndryshe, një zë kritikues rrit cilësinë e shërbimit që ofron dhe ne do të bashkëpunojmë me shoqëritë civile për të ngritur, për të ushtruar infrastrukturën e mundshme që ata të punojnë, të konstatojnë gabimet tona, të na i vënë dukje dhe ata të jenë program për ne. Okej. Qartë. Nga këto pika, besoj që disa do i cekim akoma gjatë emisionit, po një ndër to që doja të thoja ishte transporti publik, shumë nevojshëm, në fakt i munguar, përveç se në Tiranë, po thuaj se në shumë bashki të Shqipërisë. Si do të, a ka një buxhet bashkia Kukës pikërisht për transportin publik, apo si do të financoni, a jeni i sigur që do të i tërheqni investimet e mundshme nga qeveria qendrore për transportin publik në Kukës? Kuksian tashmë e din mirë, sepse Kuksi nuk është i varfër. Bashkia Kukës nuk është e varfër.
Kemi dhe një shkputje të vogël, fatkeqësisht të rëgjia të mundësori lidhjen, po, zoti Vata? Kuksi nuk është i varfër. Bashkia Kukës nuk është e varfër. Trevat e Kukësit nuk janë të varfër, por janë të vjedhur, janë të përqendruar, janë të përdhunuar. Me buxhetin që ka bashkia mund të bëjë gjithçka për të vendosur transportin urban. Nuk ka asgjë që nuk bëhet. Kuptohet me bashkëpunimin edhe të dhe partneritetin privat. Absolutisht po. Është e mundur. A ka pasur ndonjëherë transport publik të mirëfillt në Kukës gjatë gjithë këtyre viteve të demokracisë? Aktualisht transporti publik në Kukës është vetëm për mësuesit që i mbulon bashkia, i mbulon pushteti vendor, mësuesit në fugonat të cilët shkojnë në japin mësim në përfshatra. Ne do sigurojmë që edhe fëmijët do kenë transport publik, por nga ana tjetër transport urban, transport publik urban në Kukës të ketë dy njësitë administrative që janë më të afërtat. Ata e kanë tërësisht mundur, ka qenë deri në vitin 1990 dhe nga 1990 e këtë nuk ka funksionuar. Por është tërësisht i mundur. Qartë, dhe si thua kjo është një risi që ju po e sjellni në Kukës, zoti Vata, apo jo, që nga vitet 90? Pa tjetër, është shumë e nevojshme. Është shumë e nevojshme. Duhet të hiqen njëherë për gjithmonë, duhet të hiqet dhe mungesa e mundësisë për të qenë pranë qytetit ose fshati pranë qytetit, qytetit pranë fshatit. Okej. Okay. Zoti Vata, do ju bëj një pyetje në fakt të tillë. A mund të na thoni dy elemente në fakt, njëri që ju favorizon ju, por dhe një tjetër që ju pengon apo si thua që nuk ju favorizon për të ardhur në krye të bashkisë Kukësit? Pra, mbase ajo që nuk ju favorizon mund mos tjetë lidhë dhe me ju personalisht, po mbaret se qëfar lidhje shka, po a ka dy elemente për cilat ju mund të aflisni, njëri që ju favorizon dhe njëri që ju pengon për të ardhur në krye të bashkisë Kukësit? Në fakt, dhe njëse nga fundi, do një arsye që nuk na favorizon nuk ka farë. Pse? Por ka më shumë se një që na favorizon. As koalicioni me të majtën? Koalicioni me të majtën? Me Partinë e Lirisë? Po koalicionet janë gjithë... Është një parti e majtë, ose qendrës majtë, po që nuk është një parti e djathtë. E mirë fillë. Koalicionet janë gjithmonë bëhen për të ardhur në pushtet, jo për të pengur në pushtetin. Një, e para. E dyta. Arsyet për cilat... Praktikisht po, po a mund të ju pengoj disi? Ja u bëj këtë pyetje, zoti Vata, pasi edhe në të kaluar zgjedhje me përparshme, unë ja kam bërë këtë pyetje kandidatëve, kur kam pasur rastin, kur ka pasur një koalicion të tillë që shpeshherë mund të mos jetë edhe aq i mirëpritur nga qytetarët. Dhe po e bëj si pyetje, a mund të ju pengoj kjo, apo jo? Mbase jo, si ju thoni që edhe mund t'ju favorizoj, nuk e di. Zotë Kiri, përsa i përket koalicionit, përsa i përket koalicionit bashkëfitor, në Kukës, për zgjedhjet vendore, është tërësisht ndryshe nga gjitha zgjedhjet politike. Këto janë zgjedhje vendore. Dhe në zgjedhje vendore, ajo që ka rëndësi më shumë është alternativa që i ofron komunitetit. Alternativa jo në djallë, është një alternativ digniteti, është një alternativ pune, është një alternativ shërbimi. Dhe ne kemi nevojë për çdo lloj vote të mundshme, jo vetëm të koalicionit, jo vetëm të aliatëve, jo vetëm të spektrit të djathtë, por edhe të zonës gri. Pse jo, edhe të majtëve të ndershëm, por jo të sekret të lindjes. Kështu që në një arsye negative nuk shikoj në kandidimin tim. Ja. Por arsye për ta fituar arsye për ta fituar. Po, dhe përpresi për arsye të fituar, ja filluat nga ajo negativja që unë po aludoja, po që nuk ekziston sipas jush, dhe tani përpresim për arsyet pozitive, ato që ju favorizojnë për të ardhur në krye të bashkisë. Arsyet cilat na favorizojnë për të ardhur në krye të bashkisë janë shumë. E para, opozita gjendet më e bashkuar se kur. Po ta shikoni ju, ne kemi edhe të gjithë spektrin e djathtë. Qoftë deputet që janë bashkuar, qoftë edhe personat të cilët kanë qenë ndarë nga partia demokratike, qoftë aleat, janë bashkuar. E dyta, ne arsye që na sjell në pushtet është alternativa jonë, arma jonë e fortë, shërbimi, digniteti dhe fundit fare, që mund të themi është edhe ajo çfarë ka bër e majta për këto 4 vite. Ato janë avantazhet nga gabimet e të shkuarës nga majta, ju thoni.
Patjetër. Ata kanë sjell vetëm një gjë, kanë vetëm një merit. Për këto 4 vite që në pushtet kanë vetëm një merit. Vjedhje gangsterlik dhe përdhunim të zyrave të bashkisë. Cilat janë nga disa nga dështimet që mund të përmesni ju nga nga qeverisja vendore e PS-s? Qeverisja vendore e Partisë Socialiste nuk është e Partisë Socialiste, por është e sekte trilindjes. Vendosja në trysni e të gjithë punonjësve të administratës dhe përfitimi vetëm i disa njerëzve duke vjedhur me arrogancë më të madhe, duke korruptuar me arrogancë më të madhe dhe duke mos patur shërbime publike. Kjo është arsyeja kryesore. E dyta, nuk ka qenë në dispozicion bashkia në shërbim të qytetarëve, por në shërbim të tij. Bashkia Kukës ka qenë marrë peng. Kukësi ka qenë marrë me qira. Dhe me datë 24 shtator, Kukësi do shlirohet dhe bashkia do u përkasë qytetarëve. Premtimi numër 1 i kryetarit të bashkisë me datë 25 në anaime është që të hiqet çdo lloj sanksioni për takimin me qytetarët i kryetarit të bashkisë. Kryetari i bashkisë me qytetarët nuk duhet ketë asnjë lloj barriere apo pengese për të takuar, për të dëgjuar, për të dëgjuar hallet e tyre, për të jetuar me hallet e tyre dhe për të zgjidhur ata. Ne vim në kryet bashkisë jo për privileg, jo për të bërë pasha, jo për të bërë aga, por për të qenë një kryeshërbëtor i kuksianëve. Okej, dhe shpresojmë kështu të jetë, pasi besoj vetëm kuksianë, por shqiptarët i kanë dëgjuar këto her pas here. Megjithatë, unë nuk e vë fare në dyshim atë, si thua, bindjen tuaj dhe përkushtimin tuaj për të qëndruar këtyre që ju thoni dhe që të lëvizim të pyetja tjetër. Zoti Vata, ju jetoni në Kukës, në fakt, dhe e njihni mirë Kukësin. Cilat janë disa nga problematikat, të cilat ju në fakt i keni identifikuar që qëndrojnë në Kukës dhe me ardhjen tuaj në krye të bashkisë ju mund të sjellni ndryshimin? 1, 2 ose 3, cilat janë më kryesore, për cilat ju jeni vendosur që sapo të merrni postin e kryetarit të bashkisë do angazhoheni më njëherë që të bëni ndryshim në këto pika, në këto problematika? Sa i përket problematikave që ka bashkia Kukës, ato janë mjaft të mëdha. Por ajo që zotoa mund për të marrë përsipër është që resurset që ka Kukësi, trevat e Kukësit, do të përdoren në mënyrë më të mirë të mundshme. E parë, e dyta, të gjitha këto resurse ne do bëjmë pamundur për ngritur zërin, ne do bëjmë pamundur për të kërkuar me forcë. Të gjitha ato përfitimet që i takojnë Kukësit, qoftë nga renta minerare, qoftë edhe nga fija dhe nga përfitimet që sjellin hidrocentralet e hidro. Është mjaft i pasur Kukësi, por është i vjedhur. Ne do bëjmë çmos çfarë është e mundur, qoftë edhe me shoqërinë civile, qoftë edhe me OECD dhe OEFT, me organizatat partnere, për të ngritur zërin dhe për të kërkuar që këto të ardhurat ti përkasin Kukësit, të ndryshohet ligji, ti përkasin Kukësit sepse Kukësi është mjaft i pasur. Kjo është një ndër hallka kryesore. Pastaj të gjitha të ardhurat që do vinë nga buxheti, do vinë me transparencë për komunitetin. Ne do shërbejmë, do fillojmë nga problematikat. Shiko, e rëndësishme është të evidentosh problemet. Ne problemet e kemi evidentuar të Kukësit. Dhe pastaj për të zgjidhur, do e marrim me radhë nga rëndësia e tyre. A jemi ne ata që do zgjidhin çdo gjë për një ditë? Jo. A jemi ne Superman që të zgjidhin me shkop magjik? Jo. A jemi ne persona që mund të japim premtime stratosferike nga ato që zbohen? Jo. Ne japim premtime me kontok. Sot e di se për çfarë vuan Kukësit. Kukësi vuan, ne pak më përpar kishim një takim elektorat tek lagja 1 dhe ishim në errësirë, tërësisht në errësirë. Vuan sot në vitin 2023, Kukësi vuan për ndërqim, Kukësi vuan për uj, Kukësi vuan për kanalizime, Kukësi vuan për trotuar, Kukësi vuan për pastrim dhe Kukësi vuan për kosha mbeturimesh. Këto janë gjëra elementare, nuk ka asgjë që na pengon ne të bëjmë. Nuk është se kërkon kush e di në gjë të madhe. Mjafto vetëm dëshira e mirë për të shërbyer qytetin. Që dhe ju pak më parë përmendët dhe infrastrukturët dhe infrastruktura lokale futën shumë gjëra, në fakt, për cilat janë planet tuaja për përmirësimin e infrastrukturës lokale, përfshirë rrugët, shkollat, ju përmendët pak më parë, apo sa po përmendët, në fakt, dhe elektricitetin që mungon shpesher, apo mbase ka probleme me ujësiesin e tjera. Cilat janë planet tuaja për ndryshimin dhe për përmirësimin e gjithë saj infrastrukturë lokale, Zoti Vata? Shikoni, sa i përket infrastrukturës, Kukësi ka patur dy momente kryesore për të cilat
krenohemi si të djathë, si alternative djathë, si partijë demokratike dhe për cilës alternativë për cilës i përkasuam. Është rruga e kombit që është bërë për Kuksin, një, dhe rruga nacionale për sëri dhe kjo, që është Kukës Shishtavec. Janë dy rrugë, dy arterie kryesore të cilat janë bërë kote fundit, por është edhe rruga Kukës Dibër, që të tre rrugë kryesore janë bërë në kohë e partisë e qeverisë partisë demokratike, qeverisë që ndërohet partisë demokratike. Me qenë se këto tre arterie janë bërë, neve na linë si detyrim, që për disa kilometra, për 4-5 arterie të brëndshme, brënda territorit të bashkisë, ne do bëjmë gjithçka është e mundur për të shtruar atë rrugë. Do gjejmë mundësinë dhe resurset, do gjejmë mundësinë dhe financimet nga të gjithë partnerët kombëtar dhe ndërkombëtar për të bërë këto. Nuk janë shumë kilometra, janë shumë pak për të bërë. Për sa i përket rrugëve rurale të gjata, ne do bëjmë gjithçka është e mundur dhe është e mundur për të bërë, për të mirëmbajtur, për të shtruar në infrastrukturë me qafull dhe për të mbajtur të hapura non-stop edhe në kohë me shi apo me borë. Këto janë detyra që duhet të kryej bashkia, janë shërbime që duhet të japë bashkia, por nuk e ka patur mendjen ndonjëherë pushteti vendor për këto 4 vite që ka kaluar për të dhënë shërbim qytetarit, por e ka patur mendjen për të vjedhur për vete dhe për të grabitur apo për të përdhosur zyrat e shtetit. Ajo që do të pyes akoma është se si do t'i adresoni sfidën e migrimit të popullsisë që ju besoj që jeni mjaft mirë dijeni të këtij fenomeni. Pra, si do t'i adresoni këtë fenomen, pra, të zhvendosni së popullsisë nga Kuksi drejt qytetit të mëdha në Shqipëri, por jo vetëm, edhe nga Kuksi drejt qyteteve të Europës apo të botës. Çfarë do të bëni për ta frenuar disisi sadopak fenomenin e migracionit nga Kuksi drejt Shqipërisë apo drejt vendeve tjera të Europës dhe botës? Për mendimin tim, kjo nuk quhet emigracion. Këtë dekadë për cilën ne po jetojmë, këto 5 vitet e fundit apo 6 vitet e fundit, nuk mund quhet emigracion. Emigracion ka patur ka dhe do ketë në botë gjithmonë. Ka patur ka dhe do ketë në Shqipëri gjithmonë. Por kjo është popullim. Kjo për mendimin tim, në konvështrimin tim, kjo ky shpopullim, kjo gjakderdhje e shpopullimit të Kuksit të trevave më të varfra që ka Shqipëria, është një plan afatgjat i mirë menduar nga sekti i lindjes për ta shpopulluar këtë vend. Kuksi nuk ekziston në hartën e Shqipërisë për filozofinë e rilindjes. Është i vetmi qytet i cili është i izoluar, edhe pse Partia Demokratike bëri rrugën e kombit, sekti i lindjes i vendosi traum të tuneli dhe paguan 5 euro për të kaluar. Është i vetmi segment që vendoset taks, një taks tërsisht e diskutueshme, tërsisht e shtrenjtë, tërsisht grabitëse. Ne nuk jemi kundra. Populli kuksian është popull mjaft bujar. Qyteti Kuksit, pra, ne dim gjithë që ka qenë ndër qytetet e vetme në botë që ka qenë kandidat për çmimin Nobel. Po pse? Nga bujaria, nga mikpritja, nga gjërat e mira që përfaqësojnë këtë zonë. Dhe çfarë, po a mund të ofroni diçka ju? Megjithse të them drejtën, nuk është se ju mund të bëni një diçka shumë të madhe, pasi siç e tha dhe vet pjesa më e madhe takon qeverisjes sot qendrore, por çfarë mund të propozoni, çfarë mund të bëni, çfarë alternativash mund të ofroni? Aty do dilja. Dhe sot ne shikojmë Kuksin pa dinte të përdhosur dhe të bllokuar dhe të izoluar brenda për brenda. Që do të thotë, ky nuk është emigrim, por shpopullim. Kjo vjen nga një plan i mirëfill serb që e ka përcjell Rilindja. Kalon ne të çfarë do bëjmë ne si pushtet vendor për ndaljen e kësaj gjakderdhje.
si thash më lart. Tani, çfarë do bëj bashkia ose pushteti vendor për të frenuar sa do pak këtë gjakderdhje që është popullimi? Si që thash më përpara, ne duke rritur cilësinë e shërbimit, duke i dhënë përparësi shoqërisë civile, duke na vendosur ne të gjitha të metat në DNI, ne do rrisim cilësinë. Në momentin që rritet cilësia jetesë në kukës, shpopullimi do të jetë më i vogël. Duke një shtyllë kryesore që është tjetër, është rritja e numrit të punësuarve në sektorin privat. Nëse në kukës familjar do jenë të punësuar në sektorin privat, do kenë të ardhura për të dërguar në shtëpinë e tyre, absolutisht që emigrimi do të jetë nuk do të jetë parësor. Nëse ne, së treti, nëse ne tregojmë dhe i kthejmë syt në rinia, absolutisht që rinia nuk do të largohet. Rinia do të gjejë vend pune, rinia do të jetë pranë familjes së saj. E fundit si, parë, praktikisht, si do i kthejnë syt nga rinia, çfarë do bëni, çfarë do i kërkoni qeverisë qendrore, që të punësoni rinin në kukës, hapit e vendeve punës, si do ndihmoni në përmes investimeve private në kukës për të mbajtur ata, për të mbajtur dhe për të qenë deri diku të lutë për të qëndruar në kukës me ato rroga, me ato kondita që kanë në atje? Investimet private në kukës nuk është se duhet të kemi një bashkëpunim me qeverinë qendrore apo duhet të t'i kërkojmë qeverinë qendrore. Ne lehtësojmë taksat vendore. Duke lehtësuar taksat vendore për biznesin e vogël, për biznesin e mesëm dhe të madh, automatikisht ne rrisim mirëqenien e rrisim numrin e bizneseve në territorin tonë. Nëse ata do kenë taksat, do kenë infrastrukturë të mirë dhe nxitse për të hapur biznese, absolutisht që do jetë klim pozitive për ndaluar edhe shpopullimin. Ne, duke ulur taksat, duke shtruar infrastrukturë ligjore dhe duke nxitur që të vinë dhe të hapin biznese në Kukës, sepse kemi shumë, Kukës është mjafti i pasur, është për turizëm, ka në sektorin turizmit absolutisht që ka vende mjaft për të investuar në Kukës. Vëllezërit dhe motrat që kemi ne, prindërit që kemi ne në emigrim, të cilët kanë punuar, kanë sakrifikuar për vite të tëra, ne do të mundsojmë dhe do t'ju krijojmë lehtësira që ata të krijojnë të punojnë në agroturizëm. Sepse turizmi është mjaft i pasur në Kukës. Natyra ka qenë shumë e dashur me Kukësin. Dhe në sektorin turizmit taksat do të jenë më të ulta të mundshme që kanë qenë ndonjëherë, duke stimuluar çdo biznes për t'u hapur, qoftë bujtina, qoftë restorante, qoftë gastronomi. Për gjitha drejtimet ne do të jemi të hapur për të shtuar numrin e bizneseve. Nëse shtohet numri i bizneseve, shtohet numri i punësuarve. Ne kemi partneritet me ambasadën britanike, projekt i cili do të bëhet më vonë. Kemi partneritet të ngushtë aktualisht me ambasadën bullgare, ku kryesisht në njësinë administrative të Shishtavecit, ne mbajmë premtim, kemi një premtim elektoral, por që do të mbahet shumë shpejt, është ngritja e qendrës ditore të pleqshme, të moshave treta, ngritja e qendrave ditore për fëmijë në njësinë administrative të Shishtavecit. Kjo është në ambasadën bullgare. Absolutisht që do jetë një investim i bërë nga bashkëpunimi që do kemi me ambasadën bullgare. Po kështu në VMC ne do kemi mundësi bashkëpunimi pa fund. E dini ku është qelësi i suksesit të bashkëpunosh me ndërkombëtarët? Qelësi i suksesit është transparenca. Qartë. Nësi e transparent. Nësi e transparent. Në lidhje me transparencën, zoti Vata, si do të luftoni ju korrupsionin dhe do të promovoni transparencën dhe llogaritjen në qeverisën lokale të bashkisë së Kukësit, gjithnjë themi nëse vini në krye të bashkisë? Është shumë e thjeshtë. Populli ynë ka një shprehje shumë bukur popullore, që thot peshku qelet nga koka. Po tisha njëri që do inkriminohesha, kam patur karrierë si shtetar pa fund dhe do isha inkriminuar dikur më herët. Unë kam dhënë ndërheqje nga misioni im fisnik, vetëm për arsye se kam patur një pror ministër i cili ishte i korruptuar, ishte kriminal dhe së fundmi u dokumentua sepse ai përfundoi para pahekurve. Dhe as ndërheqje nga misioni im fisnik sepse nuk pranoi të korruptohen. Dhe nëse unë nuk korruptohem, pa tjetër që administrata e bashkisë nuk do të jetë korruptuar. Të më thënë, do jeni i përkushtuar kundër korrupsionit dhe pro-transparencës në qeverisin tuaj dhe qytetarët nuk do shkojnë në përmes të problemeve. Sepse shqiptarët janë mësuar shumë që të kenë të problemet. Një problematik që na ka shëshuar, i ka shëshuar shqiptarët për gjatë gjithë viteve të tranzicionit, apo jo, zoti Vata? Pa tjetër, këtë e them me bindje më të madhe. Unë po jo them diçka që një
gjatë kësaj fushate mjaft të shkurtër, mjaft që është jashtëzakonshme, është në kushtet jashtëzakonshme, në një nga ish njësitë administrative, nga një ish komuna ose njësitë administrative të thella, kur po shpalosë programin dhe po jepja premtimin të mia, një qytetar më pyeti, po ku të besojmë ne? Si të besojmë ne për këto që thua? Si të besojmë ne që ti nuk do të jesh njësoj si tjerët? Edhe përgjigja ime është shumë thjesht. Unë kam një karrierë si pushtetar, si shtetar, kam një karrierë të gjatë, kam që nga vite 1996, dhe po të ishte për të korruptuar, ka patur vendet tjera mjaft për të korruptuar. Dhe gjatë karrierës time, po të ishte një karakteri im për të korruptuar, do isha korruptuar me kohë, dhe nuk do vija këtu për të qenë kryetar bashkije. Ti jesh kryetar bashkije për mua nuk është privilegj, është detyrim moral, është përgjegjësi, sepse duhet të prodhosh shërbim për qytetar, duhet të jetosh me hallet e qytetarëve dhe duhet punosh me mishin me shpirt për të zgjidhur ato probleme. Pak më parë, zoti Vado, ju përmendet dhe e pëcekët sa të pak dhe turizmin në Kukës, dhe cili është plan juaj konkret për promovimin e turizmit dhe si do të zhvillohoni potencialin turistik në bashkinë e Kukësit? A ke një plan konkret, një vizion, një nuk e di se çfarë gjatë fushatës tuaj ju pasqyroni apo ju të qisni qytetarëve të Kukësit, të bashkisë e Kukësit? Bashkia Kukësit është mjaft atraktive, duke filluar që nga bashkia, që nga qyteti, që nga Luma, që ka mjaft zona turistike, dhe duke ngjitur dhe në për trevat e saj, ku kanë karakteristikat veçanta. Për çdo zonë ka karakteristikat veçanta. Dhe për çdo zonë, ne do mundohemi që aty ku do zhvillohet turizmi, ne të shtrojmë infrastrukturën dhe të dërgojmë infrastrukturën. Do lehtësojmë të gjitha ata që do marrin përsipër për të patur bujtina, do lehtësojmë të gjitha taksat, do lehtësojmë gjitha mundësitë, do shtrojmë gjitha infrastrukturën, qoftë ligjore, qoftë edhe fizike, që ata të jenë, të ndihen mirë dhe të kenë mundësitë për të ushtruar aktivitetin e tyre. Turizmi nuk vjen vetëm nga bashkia, turizmin bashkia e promovon me gjitha mundësit e mundshme që ka, dhe kryon lehtësira në aktivitet në saj. Këto dy shtylla kryesore tona, ne do të nësillin që Kukësit do tjetë më turizm, me turizm më të lartë që ka një orë më përbarë. Zdi Vada, a keni statistika për të pastrehet në Kukës, dhe cila është strategia, apo plani juaj për adresimin e nevojave të kësaj shtrese të shoqërisë? Është një pyetje shumë e vënd, statistikat e të pastreve në Kukës, nuk është se kemi një statistikë të qartë, por mund t'ju them që çdo investim që të bëhet për të pastret apo familjet e reja, nuk do të përdoret si që është përdorur katë veçarën e kaluar për militantët e partisë. Jo, do a them këtu hapur. Në një takim që kisha para dy ditësh, një nga premtime që më kërkoj një qytetar, ishte, nëse ju bëni kryetar, duhet nga premtoni këtu, që nesër, qytetar të Kukësit nuk do i shikoni me ngjyra. Do i shikoni njësoj, si të kuq, si të blu, si ngjyra tjera. Do me thonë, ky virtyt është i demokratëve, ky virtyt është i alternativës djathtë, ky virtyt është i imi. Nesër, çdo investim që do të bëjmë për të pastrehur, nuk do ta shikojmë për të strehuar vetëm patronazhistët apo ata që votojnë djathtas. Jo. Ne çdo investim që do bëjmë për të pastrehur, që do ketë investimi, patjetër që do ketë. Patjetër që do marrë gjitha masat. Dhe për ndarjen e tyre do ta vendosin vetë qytetarët. Do vendosin kriteret vetë qytetarët. Nuk do ndahet në përkulisat e bashkisë apo të kryetarit bashkisë. Kjo është shumë gjë e rëndësishme. Kjo përsërisht kon tek transparenca. Qartë. Diçka tjetër që doja t'ju pyesja, zoti Vata, është se cila është në fakt situata aktuale me artin dhe kulturën në Kukës dhe cili është plani juaj për zhvillimin e kësaj fushë në këtë qytet? Apo në bashkinë në tërësi? Arti dhe kultura në Kukës është drejt degradimit, për shumë arsye. E para, sa do infrastrukturë të kështë Kukës në momente që nuk mbështet artistët, automatikisht kultura shkon drejt vdekjes. Ne do të rizgjojmë të gjithë artistët, rapsodët
dhe të gjithë ata që kanë kontribuar për artën e Kukës, do të rizgjojmë duke i thirrur, duke i njoftuar, duke i afruar dhe duke kërkuar mendimin e tyre. Ne duhet të vendosim bazat e themelit, sepse në Kukës është palat kulture, por që nuk përdore. Në Kukës është një palat kulture, por nuk vjet në përdorim. Ne do të zgjojmë gjithë aktorët të cilët, aktorët dhe faktorët që kontribuojnë në art. Do t'ju ofrojmë mundësitë e tyre, do marrim mendimet e tyre, do hartojmë plane konkrete, e parë. E dyta, një ditë, një ndër takimet e mia që kisha me Rinin, kërkesa e tyre ishte që me qenë se ne do bashkëpunojmë me shoqërinë civile, çfarë do bëjmë për shoqërinë civile? Ne do ofrojmë ambiente për të vendosur në dispozicion shoqërisë civile ku ata të ushtrojnë aktivitetin e tyre, të gjejnë gabimet e tona dhe gabimet që do konstatojnë ata do të jenë plan punë për ne. Njëkohësisht, kërkesa e tyre ishte që ata të kishin ambiente kulturore të hapura 24 orë. Sepse bashkia deri sot ambienteve të kulturës u a vendos qelësi në orën 4. Jo më zotëria. Ambientet e kulturës nuk u vendosin qelësi në orën 4. Se deri në orën 4 njerëzit janë nëpër punëra dhe kultura fillon mbas orës 4. Aktivitetet kulturore fillojnë mbas orës 4. Dhe ne do t'i lëm, do t'i kemi të hapur. Ne do t'i kemi në dispozicion të aktivitetet kulturës. Ambientet. Është Pallati i Kulturës Hasan Prishtina në Kukës, nuk përdoret sepse mbyllet me qelësi në orën 4. Aktivitet kulturore fillojnë pastaj. Do të thënë, ne do zgjojmë gjithë aktorët dhe faktorët që kontribojnë në kulturë, do t'i afrojmë, do t'i marrim vendimin e tyre, do i vendosim në dispozicion kushtet për të kryer aktivitetet e tyre dhe automatikisht fillon dhe gjallëron arti dhe kultura në Kukës. Zoti Vata, disa ju referuat apo përmendet në fakt shoqërinë civile, diçka që i mungon Shqipërisë, po edhe në shkallë vendi, por sidomos në Kukës, a mendoni që ka një shoqëri civile që mbase mund të themi në heshtje apo në hije tani më për arsye të ndryshme, po që me një farë promovimi apo nxitje apo shtyse mund të ngrihet në sipërfaqe për të luajtur një rol të rëndësishëm? Patjetër që ka. Patjetër që ka shoqata në Kukës që janë shumë aktive. Patjetër që ka 33-at që aktivizohen, janë shumë aktiv. Por fatkeqësisht ata nuk dëgjojnë. Por fatkesisht ata zhvillën aktivitetet e tyre në ambjente të marra me qira dhe që sigurojnë me tardat e tyre. Kjo është për tardhur keq, sepse shoqëria civile është ajka e shoqërisë. Ata ngrenë shqetësimet që kanë komunitetit. Ata janë opozitarët e vërtet pushtetit, qofë qendrorë dhe vendorë. Pa tjetër, ne kemi një koncept, nëse nuk dëgjojmë zërin ndryshe, ne nuk mund të arrijmë që të qeverisim mirë, absolutisht. Zërin ndryshe, kritikat, sjellin një qeverisje më të mirë, mundshme. Dhe ne do të afrojmë të shoqërisë civile. Ok, diçka që doja të pyesja, zoti Vata, pak më parë ju përmendet që opozita është më bashkuar se kurrë të tjera. Ka një shenjë, sidomos në Kukës të paktën, dhe dua ta kap aty, si ndjeni që Partia Demokratike, ajo që quhet zyrtare, ka vendosur të mos përfaqësohet me një kandidat në Kukës? Nuk e di, a ju favorizon kjo ju nga njëra anë dhe mbase nga ana tjetër a e shikoni dhe si një dritë jeshil apo si një mundësi bashkëpunimi me Partinë Demokratike zyrtare? Jo vetëm që nuk ka një kandidat tjetër, që është një avantazh shumë i madh, por kemi një bashkëpunim, kemi një bashkim që ne kemi synimin e vetëm që të kthejmë Kukësin djathtas. Ky është një mësim shumë i mirë edhe për Tiranën. Ky është një mësim i mirë edhe për politikën. Ky është një mësim i mirë edhe për të nesërmen, që thotë, që tregon që të bashkuar arrim gjithçka. Qartë. Dhe dua të pyes edhe për rivalin tuaj. Cili është mendimi juaj për kandidatin rival? Kandidatin rival, ti them të drejtë, as nuk e kam idenë se kush është. Nuk e njeni fare as në jetën private as publike as. Jo, vetëm se di që është një i përket sekte të rilindjes, i përket një administrate e cila ka qenë më e korruptuara në historinë e Shqipërisë, një administrate të tatimeve të këtyre 10 viteve të fundit, i përket sekte të rilindjes dhe i përket kësaj qeverisje 10 vjeçare e cila
nuk ka bërë asgjë tjetër për Kuksin, vetëm se e ka shpopulluar atë. Mendim tjetër fare, vetëm këtë. Ja. Qartë. Dhe së fundi, zot Ivala, dua ta mbyll me Londrën, këtu dhe pikrisht ku jemi. Ne biseduam pak më parë dhe për migracionin. Ju jeni më së vetëdijshëm që një pjesë e mirë kuksianëve ashtu si një pjesë e mirë shqiptarëve ndodhen në Londër dhe jo vetëm në Londër, por në Britaninë e Madhe në përgjithësi. Dhe si të tillë, edhe pse fatkesisht politika në Shqipëri për gjatë viteve të demokracisë nuk ja u ka mundësuar shqiptarëve jashtë dhe u që të votojnë, por si të tillë mund të ndikojnë tek të afërm, tek ata që kanë mundësinë të votojnë në Shqipëri, pra ashtu edhe kuksianët mund ndikojnë sa të pak tek vota e prindërve dhe të afërmit të tyre atje, cili do të ishte mesazhi, cili do të ishte kërkesa, apo si mund t'ju drejtoheni ju qytetarëve të Kuksit, të cilët gjenden jo vetëm në Britani, në fakt, më mirë të them edhe në gjithë diasporën, pasi emisioni jonë shikohet edhe gjithësisht në diasporë. Cili është mesazhi juaj, cili është kërkesa juaj, cili është premtimi juaj për shqiptarët që gjenden jashtë Shqipërisë në këtë prag votimesh për Bashkinë e Kuksit? Sot e kiri, duke falenderuar juve personalisht, duke falenderuar televizionin tuaj, duke falenderuar teleshikuesit tuaj, unë gjej rastin që të shpreh një mirënjohje të thellë për gjithë kuksianët, ata që ndodhen këtu, për mbështetjen që më kanë dhënë mua, për mbështetjen që i kanë dhënë Partisë Demokratike ndër vite, dhe garantoj dhe besoj shumë që mbështetja do jetë më e madhe në datën 24. Gjej rast të ftoj gjithë qytetarët e Kuksit, ku janë dhe ku nuk janë. Qoftë ata që nuk ndodhen në Kukës, jetojnë brenda Shqipërisë por janë Kukës. Ftoj gjithë kuksianët që janë edhe për te kufive, në Londra apo në Britaninë e Madhe apo edhe në vendet e tjera, në gjithë diasporën, që kanë mundësi që të vinë dhe të shprehin vullnetin e tyre në datë 24 shtator, të vinë pa hezitim, sepse është një mision fisnik. Dhe duhet me patjetër ta ushtrojnë vullnetin e tyre duke votuar dhe duke votuar alternativën e djathtë, duke votuar numrin 2, duke votuar emrivatën për të ardhmen e tyre, për të ardhmen e fëmijëve të tyre, për të ardhmen e brezave. Gjithashtu, për gjithë ata që nuk kanë mundësi që të vinë, të ushtrojnë verdiktin e tyre, të ushtrojnë të drejtën e votës, të kontaktojnë, të ndikojnë te familjarët e tyre, pasi, duke e parë nga jashtë, ju gjykoni më ftohtë dhe t'i sugjeroni atyre për alternativën më të mirë, që jam i mirë besuar, që është alternativa e djathtë, alternativa më e mirë. Votoni numrin 2, votoni emrivatën, votoni dinjitetin e Kuksit. Zot Ivala, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë që bëm nëpërmes Skype, ishte kënaqësi që ju kisha përsëri në emisionin tim dhe unë pavarësisht ngjyrave politike, e kam dhe si zakon që t'i uroj suksese gjithë atyre që i kam në intervista në emisionin tim dhe ndërkohë edhe ju ju uroj suksese në punën tuaj, në karrierën tuaj politike, në familje, në gjithë shka tjetër. Faleminderit dhe njëherë shumë që ishit pjesë emisionin universal në Albi UK TV këtu në Londër. Shumë faleminderit edhe ju, faleminderit. Shikues të nderuar, ishim kështu me kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Kuksit, zotin Emri Vata. Unë ju falenderoj që na ndoqët në emisionin natës së sotme dhe ju lë takim në emisionet e radhës. Deri atëherë, së bashku, natën e mirë dhe mirupafshim.